Si ishte mbrëm? Si shkoj darka? Po pas darkës? Do të tregoj më vonë. E dije që nuk do t'isha në gjendje të rezistoja. 3-në-1, bëhuni bashkë me aromën e Jacobs. A e ke provuar më të rend 3-në-1 me shijen e Milkas? Provoj Jacobsin e ri 3-në-1, tashmë e pasuruar me shijen e Milkas.